بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Të nderuar vëllezër besimtar, po vazhdojmë me lejen e Allahut te baraka ve teala me komentimin e nën kapitujve të kapitullit Etika dhe Mirësjellja të Sahihut të Buhariut. Allahu më mëshiroft, aty ku kemi mbetur në kapitulli i 13 në rënditje. Këtë në kapitull Imam Buhariu, Allah më mëshiroft, e emërton men wasala wasalahu Allah. Kush i mban lidhjet farefisnore, Allahu i mban lidhjet me të. Dhe gjithsej këto i transmeton apo i sjell 3 hadithe. 2 hadithe të Abu Hurajras radhiyallahu anhu dhe hadithin e tretë, hadithin e Aishës radhiyallahu tebaraka wa taala anha. Hadithin e parë thot i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam: Inna Allaha khalaqa al-khalq hatta idha faragha min khalqihi qalat ar-rahim. Pasi që Allahu tebaraka wa taala i ka krijuar të gjitha krijesat, me të mbaruar krijimin, lidhja farefisnore tha: Hadha maqamu al-a'idh bika min al-qati'a. Ka kërku mbrojtje prej Allahut tebaraka wa taala. Ka dashur që Allahu xhalla wa ala më mbrojt lidhjen farefisnore. Se me thonë ka bo dua që o Allah mundësoma që njerëz mos me lidh, mundësoma që njerëz mos me prish këtë lidhje farefisnore. Kjo ka qenë duaja që ka bo lidhja farefisnore tek Allahu te baraka wa taala. Kjo ka qenë kërkesa e saj. Ndërsa Allahu xhalla wa ala i thot: "Na'am, po. Ama tardayna an asila man wasalak wa aqta'a man qata'ak." A nuk je e pajtimit që unë ta lidh atë i cili të lidh ty dhe ti shkëpus lidhjet me atë i cili shkëput lidhet me ty? Qalet bala ya rabbi, ka thënë patjetër ya rab. Jam shumë e kënaqur nëse kjo është pozita ime tek ti, që nëse dikush i prish lidhjet farefisnore në mes veti, ti mi prish lidhjet me ta. Edhe nëse dikush i lidh ato lidhje, ti mi lidh lidhjet me ta. Hadha thot Allahu xhalla wa ala, fa huwa lak. Kjo të takon ty. Pasaj thot i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam: Faqra'u in shi'tum, lexoni nëse doni fjalën e Allahut te baraka wa taala, fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Lexoni nëse doni kët ajet, i cili është ajet kërcënues. Thot Allahu kur i drejtohet disa njerëzve hipokrit, ju thot ndodh që edhe ju kur e merrni pushtetin, do të vini me marzirat ndryshme, do të bëni dëmtime ndryshme, do të bëni zullum, do të bëni shkatrime në tokë. Ndër këto shkatrime, wa tuqatti'u arhamakum, keni me i prish lidhet farefisnore. Ulaika alladhina la'anahumullah. Këta njerëzën ata të cilët Allahu xhalla wa ala i ka mallku. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. E pastaj, pasi që i ka mallku dhe ka largu prej mëshirës vet, ja u ka marr shikimin dhe dëgjimin e tyre. I ka verbru edhe i ka shurdhu që ata mos me pa e as mos me dëgju të vërtetën dhe si pasojë e kësaj të mos kenë mundësi që ta pasojnë Kur'anin dhe Sunetin e Allahut te baraka wa taala. Vlen të përmend vetë se këto lidhje farefisnore mbahen në disa mënyra. Me vizita që bëhen mes familjarëve, me dashuri e cila shprehet mesin e tyre, me kujdesin i cili shprehet mesin e tyre, po ashtu me dua apo lutje, cilat bën tek Allahu xhalla wa ala për njerëzit e afërt. Gjithashtu me shpenzim, qoftë pasurisë, qoftë kohës, qoftë mundit, edhe kjo është lidhje e këtyre lidhjeve farefisnore. Gjithashtu dhe takimi për shembull me ftyrë të buzëqeshur, apo edhe largimi pengesave që ata i kanë, nevojat cilat i kanë, kur ato plotësohen nga ana jone, kështu me radhë. Hadithi i radhës është hadithi e Abu Hurajras radhiyallahu anhu, i cili në të cilën thot i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam: Inna ar-rahima shajnatun min ar-rahman. Me të vërtet fjala ar-rahim, lidhja farefisnore, është deg apo rrjedh prej fjalës ar-rahman, që i bën gjithëmshirshme. Andaj thot Allahu xhalla wa ala këtë hadith, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: fa qala Allahu, ka thënë Allahu, men wasalaki wasaltuhu wa men qata'aki qata'tuhu. Kushdo që i mban
lidhet me ty, edhe unë i mbaj lidhet me të. Ndërsa kushdo që i prish edhe i shkëput ato lidhje, edhe unë i shkëputi ato lidhje me të. Nga se, siç tham, kjo lidhje farefisnore rrjedh prej rahmetit. Rrjedh prej mëshirës të madhe që ka Allahu xhallahu ala. Nëse ndodh që ne i shkëpusim lidhjet farefisnore në mesin ton, i bën që nuk kemi mëshirë me njëri tjetrin dhe nuk e mëshirojmë njëri tjetrin. Atëherë edhe Allahu xhallahu ala i shkëput lidhjet me neve edhe nuk na mëshiron. Hadithi i radhës është hadithi Aishës radhiyallahu anha, në të cilin i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam thot: "Ar-rahimu shijna." Është e njëjta fjalë si në hadithin tjetër që tham shijna, thuhet edhe shijna edhe shujna. Këto trijat janë sakta. Ar-rahimu shijna. Fjala ar-rahim është dhe nga fjala ar-rahman. Faman wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha qata'tuhu. Kushdo që i mban këto lidhje, unë i mbaj lidhet me të, dhe kushdo që i shkëput, unë i shkëpos lidhet me të. Është hadithi ngjashëm me hadithin e Abu Hurajras, veç transmetuesi është tjetër. Atje është Abu Hurajra radhiyallahu anhu, ndërsa këtë hadith është Aisha radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anha. Dhe vlen përmendet vëllazëri që ky premtim i Allahu xhallahu ala, që nëse dikush i shkëput lidhet me ta afërmit e tij dhe Allah i shkëput lidhet me ta, vlen përmendet që kjo aludon dhe tregon që kjo shkëputje lidhjeve është prej gjunaheve të mëdha. Nuk është gjuna i thjesht, gjuna i vogël, por është gjuna prej gjunaheve më të mëdha të mundshme. Nga se Allahu xhallahu ala i shkëput lidhjet me robërit e tij, siç ka ky shkëputjes së lidhjeve të tyre farefisnore. Në kapitullin e radhës, që është i 14, e transmeton Imam Buhariu një hadith të vetëm dhe emërton këtë në kapitull Yabullu ar-rahim bi balaliha. E që i bjen për të mbajtur gjallë lidhjen farefisnore, duhet mbajtur lidhjet mes vete. Dhe thot Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam jiharan ghayra sirr. E kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë para njerëzve, jo në vetmi, po para tjerëve, duke thonë më të madhe. Ghayra sirr, jo në vetmi dhe në fshehtësi. Çka ka thonë? Inna ala abi laysu bi awliya'i. Me të vërtet familjarët e babait tim nuk janë njerëzit e mi të afërt dhe dashur. Innama waliyyi Allahu wa salihul mu'minin. Por se njerëzit e dashur të mi, pas Allahut azza wa jalla, thot Allah është i dashur edhe i afërt tim, po pas Allahu xhallahu ala thot janë edhe besimtarët e mirë, besimtarët që janë sinqertë dhe dojnë Allahun xhallahu ala. Allahu dhe këta besimtarë janë të afërmit edhe dashurit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse disa familjarë të babait vet s'kan qenë të afërmit edhe dashurit e tij? Për shkak të kufrit apo mohimit që e kanë pas. Nga se besimtarët i lidh një lidhje më e fortë se sa lidhja e gjakut, e që është lidhja e besimit, lidhja e imanit. Në vazhdim thot Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Walakin lahum rahim ebulluha bi balaliha." Porse unë i mbaj lidhet me farefisin, nga që midis nesh qëndron lidha farefisnore. Me një mënyrë apo me një fjalë, s'kam çare pa i marrë lidhet farefisnore me ta. Nga se nëse i shkëpos, bin haram të madh. Edhe pse ata nuk janë dashurit e mi, as nuk janë të afërmit e mi, prap se prap detyrohna me i mbajt lidhet farefisnore me ta. E kjo lidhje vëllezër dashur është lidhja e dynjas. Dhe këto lidhje farefisnore kanë mundësi me i bë dobi njerit në dynja, shpesh herë, me njoftësi. Po ditën e gjykimit para Allahu xhallahu ala, kur dalin krijesat rreth Allahut, atëherë Allahu thënë në surën Al-Mu'minun: "Fa idha nufikha fi s-suri fala ansaba bainahum yawma idh wala yatasaalun." Kur të fryhet në surë herën e dytë, kur i ngjallen njerëzit dhe dalin për llogari para Allahu xhallahu ala, fala ansaba bainahum yawma idhin. Nuk ka lidhje farefisnore dhe nuk ka njohuri në mesin e njerëzve. Wala yatasaalun, e as që pyesin njerëzit. Nuk vjen as baba me pyet djalin e vet diçka, e as burri me pyet gruan e vet diçka. E as që pyesin, as nuk e pyesin njëri tjetrin diçka, as nuk pyesin për njëri tjetrin. Kjo është dita ku ato lidhje nuk bojnë dobi, siç thot Allahu xhallahu ala në surën Abasa: "Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi." Ditën kur njeriu ik prej vëllaut të tij,
ik prej babait të tij, ik prej nënës së tij, ik prej gruas edhe prej fëmijëve të vet. Li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnih. Për secilin njeri ditën e gjykimit ka preokupime tepër të mëdha që nuk e lojnë më marrë me njerëz tjerë. Secili njeri mirret me punët e tij edhe friksohet për dënimin e madh të Allahut Azza wa Jall. Nuk ka kohë edhe nuk ka mundësi që më marrë me njerëz të tjerë. Saqë kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar që njerëz ditën e gjykimit ringjallen para Allahut te bareke ve teala ashtu siç Allah I ka kriju. Pa rroba, Aisha radhiyallahu anha çuditet edhe I thot ja Rasulullah, çysh ka mundësi gjithë ata njerëz me nejt me një tokë të vetme, me një vend, krejt bashk, edhe mos më shikojnë njëri tjetrin? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjendja në ditë është shumë më e rëndë dhe shumë më e madhe se sa që me pas dikush aty mundësi dhe më shkon men me këshir dikën tjetër. Është ditën në cilën Allahu Jalla wa Ala kur e cilëson në fillim surës Al-Hajj thot ja ejuhan nas ittaqu rabbakum, o ju njerëz friksojeni Zotin tuaj. Ja ejuhan nas ittaqu rabbakum. Inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Nga se dridhja e kiametit është çështje tepër e madhe. Është çështje tepër serioze. Edhe fillon e cilëson atë ditë. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at. Secila gru që ka pas fëmijë gjirin e saj, a ditë harron fëmijën që e ka në gjin. Edhe I bjen pe dorës edhe e gjun. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Edhe çdo gru që ka barë është shtatzan, prej frikës të madhe del prej saj ajo barë. Wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin 'adhab Allahi shadid. Dhe duken njerëzit në ditë që janë të dehur, por se ata nuk janë të dehur. Por çështja është shumë e madhe. Thot Allahu Jalla wa Ala walakin 'adhab Allahi shadid. Por se dënimi Allahu Jalla wa Ala është tepër I rëndë. Po ashtu thot Allahu Jalla wa Ala në surën Al-Muzammil, fa kayfa tattaqun in kafartum yawman yaj'alu al-wildana shiba. Qysh keni mundësi me mendu që keni me shpëtun ditën e gjykimit kur delni para Allahut Azza wa Jall? Qysh nuk I friksoheni asaj dite? Kur Allahu Jalla wa Ala në ditë I bën fëmijët me uthinj. Fëmijëve të vegjël I dalin qimet e bardha, prej frikës të madhe edhe prej tronditjes të madhe që përjetojnë në ditë. Atëherë qysh ka mundësi që jo mos me u bë gati për atë ditë? Pastaj e dini Allahu Jalla wa Ala çka thot në surën Al-Masad, kur e përmend xhaxhain e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahebin. Thot tabbat yada abi lahabin wa tab. Janë tha durt Abu Lahebit edhe është shkatru. Pse ka zbrit kjo sura? Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka shfaq thirrën e tij dhe ka dal ka thirr haptazi. Në Mekë ka shku te kodra e Safa, edhe është ngrit mbi ta. Edhe ka thirr njerëz, I ka tubuj, ka mbledh njerëz. Edhe ka tregu që unë jam I dërguari I Allahut, I dërguari I fundit, edhe I ka thirr në tauhid, njëshmërinë Allahu Jalla wa Ala. Ky Abu Lahebi xhaxhai I tij ka thonë tabban lek. U shkatrofsh, ka bëu si më thon dua kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A për çfarë na ke mbledh? Me tregu që I dërguari I Allahut, edhe u largu. Allahu Jalla wa Ala pastaj ka zbrit surën Al-Masad ku ka thonë tabbat yada abi lahabin wa tab. Shkatru Abu Lahebi u kanë thënë dy durt edhe qofti shkatrum. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Si ka bëu dobi atij as pasuria e tij e as fëmijët e tij. Se jasla naran dhata lahab. Ai do të futet në një zjarr në xhenem që gjithka për rreth ka me pas zjarr. Për shkak se ka kundërshtu pejgamberin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ky Abu Lahebi ka pas emrin Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Dhe gruaja e tij që e përmend Allahu Jalla wa Ala pastaj وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Dhe gruaja e tij e cila I ka vendos pengesa pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në rrugë. Edhe kjo ka me hi në xhenem bashkë me burrin e vet, Abu Lahebin. A tha që në qafën e saj ka me pas një litar apo një qafure I cili litar është prej fijeve të palmës. Kjo grua ka pas emrin Arwa bintu Harb.
ka qenë motra e Ebu Sufjanit radhiyallahu anhu. Sakhr ibn Harb ka pas emrin. Kjo gruaja e Abu Lehebit ka qenë motra e tij. Që kjo bashkë me burrin e saj janë në xhenem përgjithmonë, ndërsa vllai i saj Ebu Sufjani radhiyallahu anhu e ka pranu Islamin pasi që e ka luftu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe në luftën e Bedrit, edhe në luftën e Uhudit. Dikur pastaj kur u çliru Mekka ka pranu Islamin dhe ka shpëtu. Është interesant o vëllezër që ky Abu Lehebi as gruaja e tij se kanë pranu Islamin kur as formalisht, as sa për sy e fatësi, as sa me thonë që na vëllai e pranum Islamin, e Kurani nuk është i vërtetë, sa e po thotë na kena me hinë xhenem e na jena besimtar. Prej që ka thirr pejgamberi sallallahu alajhi wasallam publikisht në çat rast në Safa, çat kodrin, deri në vdekjen e Abu Lehebit janë dikun më shumë se sa 10 vite. Për 10 vite ka pas kohë edhe mundësi që me pranu Islamin qoftë edhe formalisht. Më dalë edhe me thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muhamedi ka gënjy. Po Allahu xhallahu ala nuk ja ka mundësu as këto. Ai ka vdek pastaj në vitin e dytë pas hijretit pak mas luftës së Bedrit. Në nën kapitullin e radhës e sjell Buhariu Allahu më shëroft një hadith dhe e emërton këtë nën kapitull Laysa al-wasilu bil mukafi. Ai që viziton vetëm pasi të vizitohet nga ana tjetër e familjarëve dhe të afërmëve, nuk quhet mbajtës i lidhjeve. Domethënë kërkohet diçka më shumë, që na më kon të partë që vizitojmë ata, jo milion ata më orë më na vizitu, tani na më vizitu. E transmeton hadithin e Abdullah ibn Amrit radhiyallahu anhu, i cili thotë se dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam ka thënë laysa al-wasilu bil mukafi, ai që viziton vetëm pasi të vizitohet, nuk quhet mbajtës i lidhjeve. Walakin al-wasil alladhi idha qata'at rahimuhu wasalaha. Por mbajtës i vërtet i lidhjeve është ai që i mban lidhjet me farefisin edhe kur ata i shkëpusin lidhjet me të. Pastaj në vazhdim në kapitullin e radhës prapë sjell Buhariu Allahu mëshiroj vetëm një hadith dhe titullon këtë në kapitull thot men wasala rahimahu fi shirki thumma aslam. Ai që ka mbajtur lidhjet farefisnore gjatë kohës së idhujtarisë e pastaj ka hyrë në Islam. Dhe sjell një hadith interesant, hadithin e Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu, i cili thot kam thënë ja Rasulullah, ra'ayta umuran kuntu atahannathu biha fi al-jahiliyya min silatin wa ataqatin wa sadaqa hal li fiha min ajr. E ka pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se a do të shpërblehet për punë të mira që i ka vepru gjatë kohës kur ka qenë jo besimtar, kur ka qenë mushrik. Thot i kanë bërë disa prej veprave të mira. Bie fjala për mbajtjen e lidhjeve farefisnore, lirimin e robërve, apo edhe për lëmoshën apo sadakon. Çka ndodh thash kur kum hyrë në Islam dhe kum pranu Islamin, a mi pranon Allahu xhallahu ala këto apo jo? Hal li fiha min ajra, kam shpërblim për to? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot aslamta ala ma salafa min khair. Kur e ke pranu Islamin, bashkë me ty ka ardhur çdo hajër që ke bën në të kaluarën. Kështu që Allahu për mëshirës tij i pranon edhe këto vepra të mira që janë bë para pranimit të Islamit. E ky sahabi i nderuar Allahu qoftë i kënaqur me të, Hakim ibn Hizam, ka jetuar gjithsej 120 vite. Thuhet që 60 vitet e para i ka jetuar në kufër edhe në shirk, e pastaj 60 vite tjera i ka jetuar në Islam, pasi që ka pranuar Islamin me pejgamberin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhe thuhet se ka qenë djali i Axhës së Khadijës, gruas të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo djali i vllaut. E që i bjen që kjo e ka pas Khadijën hall. Ka dhe më thonë fjalë të djetartë. A ka qenë djali i Axhës apo djali i vllaut. Pastaj Allahu xhallahu ala vëllazër dashur në surën Al-Furqan na tregon që jo vetëm që Allahu xhallahu ala këto vepra të mira që ka bën njëri në shirk i pranon tani kur të pranon ky Islamin. Jo vetëm kaq, po Allahu xhallahu ala edhe veprat e këqija që i ka bë në xahiliet apo edhe në Islam, haramet të mëdha, qoftë shirkun apo edhe haramet tjera të mëdha, Allahu xhallahu ala këto ja kthen punë të mira.
illa men tabe wa amana wa amila amalan saliha. I tregon shartet apo kushtet, ata të cilët pendohen, e para, besojnë, e dyta, dhe veprojnë vepra të mira, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, wa kana Allahu ghafuran rahima. Këtyre njerëzve Allahu xhalla wa ala veprat e mira apo veprat e këqija ja u kthen vepra të mira. Ja u shndron veprat e këqija në vepra të mira. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Allahu xhalla wa ala është falës i madh dhe mëshirues i madh. Ky sahabi i ndershëm Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu ka pas ngjarje ndryshme që ka ndodhur në jetën e tij me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ndërto është një rast që transmeton Buhariu dhe Muslimi, ku thot sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa a'tani. Thumma sa'altuhu fa a'tani. Thumma sa'altuhu fa a'tani. 3 herë thot kum kërku pasuri prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pasi që kum pranu Islamin. Gjithmonë më ka jep. Herën e parë kum kërku, ka jep prej pasurisë tij. Herën e dytë, prap më ka jep. Herën e tretë, prap më ka jep. Derisa thot thumma qal, e pastaj më ka thënë, ja Hakim, o Hakim e ka thirrë në emër, dhe ka thonë, inna hadha al-mal khadiratun hulwa. Me të vërtet, kjo pasuri është sikur se një frut i freskët dhe i ëmbël. Pasuria e gjitha është sikur se një frut i freskët edhe i ëmbël. Faman akhadahu bi sakhawati nafsin burika lahu fihi. E kushdo që e merr këtë pasuri me ndeshmëri edhe në mënyrë të lejume, atij i japet bereqet në këtë pasuri. Wa man akhadahu bi ishrafi nafsin lam yubarak lahu fihi. Edhe kushdo që e merr këtë pasuri me pa ngopsi, duke dash veç me shtu pasurinë, pa nevojë, edhe që mu fol që filani ka pasuri të madhe, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që atij nuk i japet bereqet në atë pasuri. Edhe vazhdim thot kelledhi ya'kulu wa la yashba. E krahason këtë njeri i cili nuk ngopet me pasuri të shumt me njeriu i cili han edhe nuk ngopet. Thot ky njeri është sikur sa i cili han, po nuk ngopet. Edhe pastaj ja jep një fjalë, një rregull të madhe Hakim ibn Hizamit, po edhe krejt umetit sallallahu alaihi wasallam, ku thot al yadu al ulya khairun min al yadi as-sufla. Dora e cila jep nga lart është më e mirë se sa dora e cila merr poshtë. Që kuptimi është i qartë. Ai i cili jep, shpenzon në rrugt të Allahut, është më i mirë se sa ai i cili kërkon edhe merr. Mirë, edhe një rast tjetër ka pas Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu me Abu Bakrin edhe Omerin radhiyallahu anhuma, kur kanë dashur me jep pasuri. Kjo ka ndodhur pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se mas kësaj fjale, Hakimi nuk ka marrë pasuri prej kërkujna. Ka kërku 3 herë pe pejgamberit alayhis salam, e ka marrë atë pasuri edhe ka dëgjuar çet fjali al-yadul ulya khairun min al-yadi as-sufla. Dora që jep e lartë është më mirë se ajo që merr poshtë. Edhe kur më nuk ka marrë pasuri prej njerëzve. Saqë Abu Bakri radhiyallahu anhu thot që asnjëherë Hakimi s'ka pranuar kohën e tij me marr pasuri. Pasuri për shembull prej luftës ose çka do të kanë pas, asnjëherë s'e ka marr. Edhe pse ka pas hisën ta, edhe pse e ka merituar, s'ka marr pasuri. Omeri radhiyallahu anhu, njëjtë mas vdekjes të Abu Bakrit radhiyallahu anhu, i ka mbledh njerëz dëshmitar me ardhmë me xhles dhe me dëshmu që Hakim ibn Hizam nuk po merr për pasurisë. E ka lut një herë, 2 merr Hakim që kjo është pjesa jote, se ka marr, s'ka pranuar. Ka thonë more po dal dikush po më thot s'pi jap Hakimit, ose po dal Hakimi nesër mas nesër thot s'po më jap Omeri. I ka thirr njerëz krejt, ka tubu, ka thonë dëshmoni që ky s'po pranon me marr. Para krejtve ka thonë valla s'po du me marr, s'marr. Edhe krejt kanë dëshmuar që me vetë dëshirë nuk e ka pranuar këtë pasuri. Pastaj ka edhe një rast tjetër në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku njëherë prej herave në treg e ka pa një gjybe të bukur edhe shumë të shtrenjtë duke u shit. Edhe ka pyet gjybja e kujna është kjo? Ka thënë që është gjybja e Sejf ibn Dhi Yazen, që ka qenë një prej mbretërve të Jemenit. Njeri madh e ka pasur gjybe, ka veshë dhe ka përdor. Tash ka ardhur në treg edhe po shitet. Ka shkuar dhe ka ble drejt. Edhe ja ka dhuru pejgamberit sallallahu alaihi wasallam hedije, dhurat.
edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vesh, se ka thonë vesh Rasulullah kur të vinë delegacionet, ose vesh në Bajram, ose vesh në Xhuma, se shumë e bukur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka lakmu as në diçka shumë më të madhe dynjes. E lëmu me lakmu për një gjybe. Çka ka bu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Ja ka jep me një gjybën Usame ibn Zeidit, ibn Haritha, radhiyallahu anhuma. Dytë kanë qenë sahabi, edhe Usame dhe babai i tij Zeidi. Usame radhiyallahu anhu e vesh me njëherë këtë gjybe edhe del me ta. Ku takohet me Hakimin ibn Hizam. Edhe e shaj që ditët që gjybe të mbretit atje, Sejf ibn Dhijezen, që ja dhash pejgamberit dërgumit Allahut sallallahu alaihi wasallam, po e vesh Usame, i cili është rob i biri i robit. Këta të dytë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka liru. Edhe që shtoj drejto thot, robi i biri i robit po e vesh këtë gjybe të Sejf ibn Dhijezen, edhe Usame radhiyallahu anhu me krenarin të madhe që ka pas, betot në Allahun azza wa jalla, thot vallahi, unë jam më i mirë se sa ai. Se sa Sejf ibn Dhijezen. Babai im është më i mirë se sa babai i tij. Dhe nëna ime është më e mirë se sa nëna e tij. Ka pas krenarin, cilën Allahu xhalla wa ala përmend surën Al-Munafiqun. Thot walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Krenaria e gjitha e tëra i takon Allahut, të dërguarit të tij dhe besimtarëve. Walakin al-munafiqina la ya'lamun. Por sa hipokritët nuk e din këtë gjë. Në kapitullin e radhës se transmeton një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Buhariu Allahu mëshiroft, dhe e titullon këtë në kapitull Men taraka sabiyata ghayrihi hatta tal'ab bihi aw qabbalaha aw mazahaha. Kur dikush e lejon voglushën e dikujt tjetër të luajë me të, e puth ose bën shaka me të. Edhe e sjell hadithin e Khalid bintu Khalid ibn Sa'id, e cila thot e tejtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a abi. Ka marrë i dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam në Medinë së bashku me babain tim. Wa alayya qamisun asfar. E kam pas të vesht një rob të verdh. E pastaj dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam i ka thënë sene. E që i bën gjuhën e njerëzve të Habeshës, të Etiopisë, e bukur. I ka treguar që po i rën shumë bukur rroba e saj. Kjo Khalid, së bashku me babain e saj, kanë qenë në Etiopi, edhe kjo ka lind atje. Për këtë shkak ka ditë edhe gjuhën e tyre në Etiopi. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e ka ditë që ajo e din këtë gjuhë, i ka thonë këtë gjuhë, i ka thonë sene, sa e bukur. Pastaj thot kjo Khalid, që ka qenë vajzë shumë e vogël. Fa dhahabtu al'abu bi khatamin nubuwa. Kam shkuar dhe kam luajtur me vullën e profetësisë. Çka është kjo vula e profetësisë? Është një shenjë që ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në shpinën e tij. Një copë mishet mes dy shpatullave, që ka qenë më afërt ka pjesa apo ana e majt, edhe ka qenë sa një vezë e plumbit. Kështu e kanë transmetuar apo kanë cilësuar sahabit. Pjesë e trupit, mish, që ka dalë prej trupit ti, pak ma jashtë të konë, edhe u vrejt, edhe rrëth saj ka pas qime. Thot ka shku ka lujt me këta, e ka prejk pejgamberin sallallahu alaihi wasallam shpinë. Fezeberani abi, më ka ndalu, baba më ka thonë, ikë më se prejk pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka thonë, da'ha, leje le të lumë. S'ka lidhe, le të prejk dërgumin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, ku në trupin e ti, subhanallah, në shpinën e ti. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë kësaj vajzës Khalid, abli wa akhliqi, thumma abli wa akhliqi, thumma abli wa akhliqi. 3 herë ja ka thonë fjalën e njëjtë, u rritsh dhe e grissh. Të na që thonë gjuhë popullore kur blendi kush diçka të re shkëfsh. Kjo është pe sunetit më u thonë. Ka se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, thot fe baqiyat hatta dhakar, yani min baqaiha. Kjo tesh pastaj ka mbet edhe ka vesh për një kohë shumë gatë. Sa që njerëz e kanë nisur me njoft, kjo është tesha për cilën ka bëu dua pejgamberi sallallahu
alaihi wa alihi wasallam. Pastaj në kapitullin e radhës, e çështja e fundit për këtë mezhlis, Imam Buhariu i transmeton 6 hadithe të shkurta dhe e titullon këtë në kapitull Rahmetul waladi wa taqbiluhu wa mu'anaqat Rahmetul waladi wa taqbilihi wa mu'anaqatihi. Mëshirimi, putja dhe përqafimi i fëmijës. Ai sjell si thënë 6 hadithe. Buhariu këta përmend edhe një ather të Enesit radhiyallahu anhu, një fjalë të tij, i cili thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përqafoi Ibrahimin, e puthi dhe i mori erë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ibrahim, ka marrë një herë, ka përqafu, fa qabbalahu wa shammahu. E ka puth atë dhe ka marrë erë. Cili Ibrahim është për qëllim këto? Djali i pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam, që ka pas me Maria al-Qibtiyya, i cili ka vdekur shumë i vogël para se të mbush 2 vite. Edhe në këtë rast pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam është mërzitë dhe ka qajt. Hadithin e parë këto, hadithin e Ibn Abi Nu'm, thot kuntu shahidan li Ibn Umar, kam qenë me Ibn Umerin radhiyallahu anhu, wa sa'alahu rajulun an dam al-ba'ud, kur një njeri e ka pyetur atë për gjakun e mushkonjës. Çfarë hukmi, çfarë gjykimi ka gjaku i mushkonjës? Fa qala mimman ant, e ka pyeti, ka thonë, i ka ti? Ai ka thonë min ahli al-Iraq, thot jam prej popullatës apo njerëzve të Irakut. Ibn Umeri radhiyallahu anhuma thot undhuru ila hadha, i thot njerëzve për rreth, shikojni këtë njeri, yas'alu an dam al-ba'ud, po pyet për gjakun e mushkonjës, wa qad qatalu ibn an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa njëtën ku këta njerëz të Irakut atje e kanë myt djalin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është për qëllim nipi i tij Al-Husain. E thot Ibn Umeri radhiyallahu anhuma, e kum dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë, huma rayhanatai min ad-dunya. Ata dy, Hasani dhe Husaini radhiyallahu anhuma, janë barzilakët e mi të kësaj bote. Janë 2 aromat e mia të këndshme, janë 2 gëzimet e mia, janë 2 të dashurit e mi të kësaj bote. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çat shumë i ka dashur dhe i ka nderuar, e këta njerëz të Irakut kanë ardhur dhe e kanë vrarë njërin prej tyre. Pastaj vjen hadithi Aishës radhiyallahu anha, ku thot se ka ardhur një gru te Aisha radhiyallahu anha dhe i ka pas me veti 2 vajza të vogla. Edhe ka ardhur me kërku diçka prej saj. Ka pas nevojë për ushqim. Thot falam tajid indi ghayra tamratin wahida. Kreça ka gjetë unë është veç një hurme e vogël. Një hurme vetme, s'an tjetër. As Aisha radhiyallahu anha s'ka pas diçka më shumë. Fa a'taytuha. Thot ja dhashun atë. Çka ka bëu ai gru kur e ka marrë atë hurme të vetme? Fa qasamatha bayna ibnatayha. Ka marrë dhe ka ndonë 2 pjesë. Njënën pjesë e ka vajzës të parë, tjetrën pjesë e ka vajzës së dytë. Thumma qamet fa kharajat, pastaj ka dalë e gru. Edhe u largu për Aishës. Kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot Aisha, ja kum tregu rastin. Çka ka ndodhur? Në këtë rast pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë diçka shumë prekse. Ka thonë men yali min hadhihi al-banati shay'an fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min an-nar. Kushdo apo kujdo që i lindin vajza edhe i edukon ato mirë, ja mëson fen mirë, ja mëson edukatën, i ruan kujdeset për veshin e tyre, për edukatën e tyre, i marton me njerëz të mirë dhe të hajrit, do t'i bëhen buroj kundrejt zjarrit në ditën e gjykimit. Hadithi tjetër është hadithi Abu Qatades, ku thot kharaja alejna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Umamatu bintu Abi al-As ala atiqihi. Ka dal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tek në xhami për namaz, edhe në krahun e tij ka pas Umamën, një prej vajzave të vogla, mbesë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vajza e Abu al-As ibn al-Rabi', që ka qenë burri i Zejnebës,
vajzës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thotë e ka mbajt në krahun e tij. Fa idha raka'a wada'. Fa idha raka'a wada', wa idha rafa'a rafa'aha. Sa herë që ka rënë sejdë apo në ruku, e ka marrë këtë umamën, çikën e vogël dhe ka vendosur në tokë. Kur u ngrit edhe ka nejt, e ka marrë atë dhe ka marrë. Ka qitë në krah. Kjo na tregon që diçka e tillë lejohet te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pse ka lëshu në tokë? Për shkak se është friksuar që mos porzohet ajo kur bën sejdë ose në ruku. Nga kjo hadith përfiton që kjo lëvizje e tillë lejohet nëse ka nevojë për ta. Nëse dikush shkon me fëmijë në xhami dhe ka nevojë me kap fëmijën e tij, për shembull fëmia ka nëse bërtet ose nganshëm, e merr fëmijën e kap edhe qetson, e merr afër vetes. Hadithi tjetër është hadithi e Abu Hurajras, në cilën thot qabbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Hasan ibn Ali. Një prej mejliseve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot e ka puth Hasanin djalin e Aliut radhiyallahu anhum. Wa indahu al-Aqra' ibn Habis at-Tamimi. Ky njeri al-Aqra' ka qenë në mejlis të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ka pa duke puth Hasanin radhiyallahu anhu. Edhe ka thënë inna li 'asharatan min al-walad ma qabbaltu minhum ahada. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot: "Ja Rasulullah, unë kam 10 fëmijë. Kur një se kam puth asnjërin prej tyre." U çudit pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po e puth atë fëmijë. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot Abu Huraira fa nadhara ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kur ka thonë këtë fjalë 10 fëmijë kam edhe kur se kam puth, ka kthyer pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka kthyer ata. Edhe ka thonë men la yarham la yurham. Ai i cili nuk mëshiron, nuk mëshirohet. Ai i cili si mëshiron njerëz, Allah nuk mëshiron ata. Irhamu man fil ard, yarhamkum man fis sama. Nëse jo, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i mëshironi ata që janë tokë, krijesat e Allahut azza xal. Fillim ty në njerëz, tani edhe krijesat e tjera, yarhamkum man fis sama. Juve ju mëshiron ai që është në lartësi, që është Allahu Jalla wa Ala. Hadithi tjetër është hadithi Aishës, i parafort me këtë hadith, thot ka ardhur një beduin te i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe ka thënë tuqabbiluna as-sibyan fama nuqabbiluhum. Ka thonë jo po i puthshi fëmijët. Na beduinët nuk i puthëm. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot: "Aw amliku laka an naza'a Allahu min qalbika ar-rahma." Çka kam unë në dorë, a moj unë me të bëj diçka nëse Allahu ty ta ka hek rahmetin pe zemrës? Do më thonë ky njeri s'ka pas rahmet. Me dëshmitë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse ti nuk i puth fëmijët, edhe si don fëmijët e vogël ose si afron atë kebin që nuk i rahmet, s'ki mshir për ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot, çka kam të bëjë ty nëse Allahu Jalla wa Ala ta ka nxjerrë mshirën prej zemrës tënde. Edhe hadithi i fundit për këtë mejlis, edhe i fundit për këtë nën kapitull është hadithi i Omerit radhiyallahu anhu, i cili thot që te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Medina kanë ardhur disa rob. Besimtarët kanë marrë, kanë zonë disa rob dhe kanë pru. Fa idha imra'atun min as-saby qad tahlubu thadyaha tasqi. Mesin e këtyre njerëzve ka qenë një gru e cila ka pas shumë qumsht gjitë e saj. Tepër shumë. Sa që dhe i ka rrjedh. Idha wajadat sabiyan fi as-saby akhadhathu fa alsaqathu bi batniha wa arda'athu. Kudo që ka gjetë ndaj fëmijë mesin e çetën robëve, e ka marrë shpejt, e ka afruar, ka pështet në barkun e vet dhe i ka jep gjë me pi. Thonë ka pas tepër shumë gjë, tepër shumë qumsht. Çka ka ndodhur këtë rast? I ka humb fëmia i vet. S'ka mujt me gjetë. Atëherë për mos më shku pas qumshti, ka marrë fëmijët e tjerë dhe i ka jep krejt veçan subhanallahu. Derisa e ka gjetë edhe fëmijën e vet, edhe ka jep qumsht edhe fëmijës vet, e ka ushqyer edhe fëmijën e vet. Thot Omeri radhiyallahu anhu fa qala lana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aturawna hadhihi tarihatan waladaha fi an-nar. Ka thonë sahabive kur e kanë pa këtë rast. A mendoni që ka mundësi që kjo gru me gjujt në zjarr fëmijën e vet? Që të fëmijën e vet që ka pas nevojë për qumshtin e saj, s'ka nevojë për diçka tjetër.
E s'ka nevojë për diçka tjetër, pas për çumshtin e nënës vet. Ka thonë, a ka mundësi që kjo me gjujt në zjarrin e xhehenemit fëmijën e vet? Qulna la wa hiya taqdiru ala alla tatrahahu. Ka thonë, jo, s'ka mundësi me gjujt kjo fëmijën e vet në zjarr, përderisa ka mundësi mos me gjujt. Ama fëmijën e vet, se ka shti kërkush me zërë, se ka gjuh kërkush, kjo normal që s'ka me gjuh. Atëherë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. Me të vërtet Allahu xhalla wa ala është më i mëshirshëm me robët e tij se sa kjo grua me fëmijën e saj. Edhe për fund vëllezër dashur lejnë përmendet ajeti i surës Az-Zumar, ku Allahu xhalla wa ala flet për gjendjen e robëve të tij. Dhe thot kul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim. Do të thuaj, o ju robërit e mi, të cilët e keni ngarku veten me gjunahe të shumta. E kush prej neve nuk e ka ngarku veten edhe nefsin e vet dhe zemrën e vet me gjunahe të shumta. Allahu neve na thret dhe na thot: Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Asesi mos e humni shpresën në mëshirën e Allahut. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ka se Allahu xhalla wa ala i fal gjitha gjunahet, gjitha mëkatet. Innehu huwal ghafurur rahim. Me të vërtetë ai është falës i madh dhe mëshirues i madh. Elusim Allahun xhalla wa ala me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta, na bëj prej robëve të tij dashur, prej robëve të tij cilët i fal edhe i takon pa gjunahe. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.